Përshëndetje njerëz, si jeni, si ja keni kaluar, uroj mirë. Hap Instagramin dhe shoh disa video nga persona që flasin pa baza dhe pa fakte reale. Me thënë të drejtën, këta njerëz nuk dinë të ndajnë thashethemin nga akuza. Nëse thashethemi dhe mungesa e lirë e fjalës brenda protokolleve mediatike do të ishin të ndaluara me ligj, atëherë vendi ynë do të ishte shumë vite pas sistemit ton politik. E shikoj që nuk ja keni fare iden e mediave globale, e rubrikave roz, ose gossip, quajeni si të doni ju. Unë jam shumë e hapur për luftën virtuale dhe administrative. Por, di t'ju them edhe diçka. Luftën e keni të humbur me mua. Por, jo sepse unë fitoj gjithmonë, por sepse ju jeni gjithmonë gabim kundrejt meje. Me ç'po shoh, dosja do na shkoj në Hagë, por unë kam një bashkëpunëtor in crime, i cili është Ronaldo Sharka, sepse ai e kishte armën, pra kufjet, mikrofonin dhe pyetjen. Gjithsesi, merreni me sportivitet, sepse në fund fare unë thash diçka që e lash si thashethem dhe e theksuam që mos të kishte keqkuptime dhe keqinterpretime. Ju lutem, çdo gjë që thuhet nëpër rrjete sociale mundoheni ta merrni ashtu siç ne e themi dhe jo siç juve ju leverdis për të bërë këtë gjullurdin e madhe, jo vorbulla me mua dhe jo labirinte që nuk kanë krye. Peace and love, shpërndani edhe pozitivitet, se është gjëja që na duhet më së shumti. A, edhe diçka, humori dhe sarkazma gjithmonë më kanë përfaqësuar. Kështu që se mos merreni edhe me Ronaldo Sharkën tani, ë, se ishte thjesht një humor, mos e ha dhe ai gjyqin prej thashethemit tim. Nëse. Roni, faleminderit për intervistën dje, ishte kënaqësi që folëm për udhëtimin tim në Amerikë dhe gjithashtu për projektet e mia, që nuk i dihet se çfarë do kemi në vazhdim.